Për sa i përket luftës hibride ka pothuajse 10 vjet që një luftë hibride zhvillohet midis palëve, pra nuk është se ka munguar lufta hibrideve. Prej vitit 2014 ato e kanë intensifikuar luftën hibride, por aktualisht sot nuk po flasim për luftë hibride. Aktualisht sot është kjo çështja e propaganda e luftës i ndihmon këto të majtat liberale të degeneruara në Evropë që të mbajnë pushtetin. Pra ka nisur një proces të friksimit të popullatave tyre për të justifikuar përdorimin e atyre parave që duhen për çështje sociale, për çështje të shëndetësisë, për çështje të arsimit, që t'i kalojnë tek riarmatosja dhe me këto parat ja japin lobeve të ndryshme që prodhojnë armatim, pra këtyre oligarkëve që prodhojnë armatimin. Po të bazohemi dje, prokuroria e Italisë, pra prokuroria e Milanos ka bërë një deklaratë për rastin fjalë, pra t'i kthehemi Italisë, ku thotë qartësisht që janë 2 persona të hetuar nga prokuroria e Italisë, të dy janë 2 biznesmen italian nga Monza, të cilët mendohet pra sipas tyre se kanë përdorur dron për të marrë të dhëna ose për të bërë filmime në këto qendrat e kërkimit të përbashkët evropian, pasi është gjetur një email nga ana e këtyre personave drejtuar direkt shërbimeve sekrete ruse, duke u ofruar informacione mbi këto qendra në këmbim të Bitcoinit, pra për t'i shitur me Bitcoin. Dhe në këtë rast, nuk mund të themi që është ruse, sepse çdo kush pra mund të bëjë një gjë të tillë, edhe në Shqipëri në rast se dikush shkon e filmon një bazë ushtarake dhe nesër hyn në internet dhe i thotë rusëve, unë ju jap të dhënat. Ti beson të version që do kanë qenë italian që i kanë vjedhur to informacione. Jo, s'kan vjedhur asnjë informacion. Atëherë, informacion nuk është vjedhur. Pra s'ka asnjë informacion të vjedhur.